Një dit pasin e emisionin Piranjat në Suri Televizion u publikua një video ku kryotarja e bashkisë Roskovecit Majlinda Bufi kërcenon të sanitaren me heqen nga puna për shkak të prani se sajnë një miting të opozitës për fajsuës të koalicionit bashk fitojmë në KCZ i kanë kërkuar komisioneri shtetëror të zgjeveve i Lirian Selibashit që të marrë masa ndaj kandidate socialiste në këtë bashki. Në dokumentin e dorëzuar në KCZ për fajsuës të koalicionit bashk fitojmë, bëjnë me dije se Majlinda Bufi ka shkelur dispozitat e kodit elektoral, da i duhet të meren masa si pas parashikimeve të nenit 171 e vijues të kodit zjedhor, këtë njëjarje ka dënuar edhe në nën kryetari partisë Liris Petrit Vasili, i cilin në një dalje për mediat u ushprej se kandidatët socialist do ndëshkojnë me vot në 14 maj. E ka thjesht dhe vetëm qiflikun e vetë privat. Ky është koncept i Gjeri Linda si kanë kokë, e për këtë duen shporur në 14 maj. Gjithashtu, spak, i lindur dhe i krijuar, pikrish për këtë mision, që të goda si korupcioni dhe shpëtorimit e tyre, së këtyre gjyrtarëve të lartë, ku kretarë e bashkive janë të tilë, urgentisht duhet filloj që është jenë penale për shpërdorim dhe tyre në shumë aspektet të kësaj kryetare bashkive në dhe tyre. Në materialin e publikuar mbrëmjën e së premtes në emisionin Piranjat në Suri Televizion, Bëje me dje se si Majlinda Bufi u shtronë të presion pastrueses, e cila kishtë gudzuar të mërë të pjesë në një miting të mbajtur nga opozita në Roskovec,